Mirëmëngjes i përsëri, mirë se u rikthye në studio dhe do vazhdojmë ta mbajmë atmosferën shumë energjike në studio sepse do të lidhemi me një çift prajë simpatik sa personazhi që kishim më herët. Do të lidhemi nga Kosova me Fatbarda Beka dhe Lulzim Sokola, janë çift fejuarish dhe ju përshëndes, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Sa më pëlqen ai detaj i dorës. Na i tregonin çikunazat. Shumë urime fillimisht. Por, për të arritur deri tek unazat, ka qenë një super propozim i lezetshëm, shumë i veçantë, që unë dua ta shohim në këto momente dhe pastaj rikthehemi në studio për të diskutuar. Para se të shohim propozimin, na ke hap shumë punë ne tjerëve që kemi bërë, nuk e mbaj mend as si i kemi bërë propozimet. Domthonë, tani na ka vënë një standard, domthonë shumë të lartë, apo jo? Bëta, kështë menduar, po jeni në kohë për të arri bërë një propozim. Në Romina arri vetëm në ambjente ku ka akuarium, nuk rri në ambjente tjera. E vërtet, është janë ndjeki propozimin edhe kthehemi në studio. Bravo, Lulzim, bravo. Sa emocionuese, sa e bukur. Super gjetje. Jo, kjo ishte vetëm për fejes, po për martesë. Kjo ishte vetëm për fejes, po pra. Lulzim, si të ka shkuar mendja? Realisht, flasim drejt me herët, nuk isha ashtu më romantik, më kuptoj mirë, po isha me shoqëri atë ai vendi atë, dhe isha duke dalku me shoqëri. Pastaj, ku njoftova me Fatbardën, e pa se kjo kishte dëshirë çikë romantike, e kupton? Pastaj, kjo, realisht, kjo më pyeti si do të më bën propozimin. E kupton, më pyeste gjithmonë si do më bën propozimin. Ka një kundërshtim Fatbarda, le ta dëgjojmë. Po, më pyeste. Unë herë thojsha ose të aeroporti, herë thojsha ose këtu ke shpia, herë adi. Edhe një natë, thashe, bërë shkojmë, darkojmë bashkë dikon, thashe, dikon tjeshtë, thashe, veç kështu, thashe, të darkojmë, thashe, okej. Mirë po, e kisha problem pak si kjo normal nuk veshët shumë elegant, e kuptan? Edhe unë i thashe, që janë këtu që këtu amore lurëzim. Ti thatë gjitha të zezat, Fatbarda, nuk le gjë pa thëmë. Pastaj, më ndojshë, Borda, veshë shumë elegant, se e kuptan edhe unë jam veshë elegant, e... Ne, se mirë po, dhe veshë pak si qashtu, edhe shkum atë jam në Prishtinë, Frejzajmë duke, ishte, edhe... Tu kalu rrugës, andaj, unë e thash, hajt, pëhim këtu, veç një restorant tjesht, thash edhe, po realisht, unë e kisha bo. Gjithë skenari, gati, do më, ti njifje dhe polumbari, mere me mëmë. Po, thash, pëhim, po këshyri, thash, akone e vend tjesht, shtu, thash, në qovë se ka, okej, në qovë se jo, thash, ikim. Edhe ku fiks aty të gjami, në gjitur. Po, pra, po. Po, e këshyra vendin e ma ka pregatit mirë, e Si? Për Fatbarda, si ka shënë ai moment, se duke të shokuar? Po, realisht, në vetur, kësa e thëjke, mu pu më dëgjën zemë atë dishka, thëjke, nuk jam shumë mija, e këptan s'punina mija. Pastaj, ku futëm atë mend, dhe tha, s'punina mija e heqë, thash, okej, hajtë dëgjën. Ta dëgjën dhe pak Fatbarda në Lulzim. Po, kisha makinë, kur ishëm duke shku ke restoranti,
un kisha parandenja, jo të mira, edhe kur kemi shkuar në restaurant, un Luzim më tha, hajde tojmë, po deshe, i kemi me një vend tjetër, un me thëmë drejtë, un kisha dëshirë me shku me një vend tjetër, për nuk desha me aprish të shefin, edhe thash, hajde rim tu. Po kisha parandenja, Mrena, po nuk e prisje. Nuk e prisje pare. Më thuet, lutem, çfarë ke menduar atë momentin e parë, kur e pe polumbarin që u ofrua, dhe the, bo, që e kemi tre veta për dark. Shumë tërp, se kishtë shumë njerëzët, edhe nuk, personalisht nuk më pëlqen ku ka shumë njerëzët. E, normal. Edhe, kisha preferuar, jo kisha preferuar, po për karakterin që kom, më mirë një kur jemi në të dy e vetëm, për ishte shumë i mirë, s'kisha fjallë. Me gjitha, ti vetë dojë një propozim romantik, apo jo, e kisha sirë, e kisha sirë, e kisha sirë, e kisha sirë, e donte, e donte, se në vëllë, po, e kisha, po, realitet e dojë. Me gjitha, kjo puna elegancës, kjo nga bëri përshkipje, edhe ti je tipion, ri me tuta. Jo, kjo nuk është e vërtet, unë disa herë, në, unë disa herë, okej, normal, preferoj, veshëm me tuta, gjën ashtu, po disa herë tjera, bëm shumë elegante, ta garantoj. Po pra, që kemi parë dhe video që janë në Instagram, në TikTok, po ku marim vesh këta meshkujt, mi fatë barda, këtyre një stoju duke robat, gjyrat, kështu që mos e vrit me. Me kre keti, Romina? Me meshkujt në përgjësi. Nese, mua mu duke, dovan, me thënë të drejten lullzimin, kështë të bërë një gjithë të jashtë zakonë, së të mos, ishte ullë dhe në gjujnë. Aty pas taj? Ishte ullë dhe në gjujnë, dhe kjo është vetëm për fejes, fillimisht. Për martes, besë dhe hidhet nga... Për martes, në nuj, ta ka zënë Alban Skënderaj me Mirjamin, janë martujer ata në nuj. E kanë zënë ata para gjithë dhe, prandaj, duhet gjesh në një gjithë tjetër, në mala, në... Ti dhe shme parashuta, këtë... Duke qënë se ti gjithmon kishe ndërruar Fat Barda për një propozim romantik, ishte si që prisje, si që kishe ndërruar, ishte po ashtë i bukur, apo edhe më i bukur se që ti kishe menduar dhe i herë? Po, do me thënë, sa kom mendua si herë, sa ma kam drejtë nuk kisha... Shumë, okej, gjithë të gota menojnë si do që, si do bëtë propozime, po unë se kisha menu ka shmirë. E, kuptove, doli jashtë skenarit. Me gjithë një pyetje praktike, në basi ndodhi e gjitha kjo, në basi ishe dhe në vështrimin e gjithë njerëzve, arrite me Hunger Dark? A, po, unë hongre. Kjo dhe hongre shumë, une asë qikë. Po pëse? Më gjithë të lidhë të. Për herë ku doni me daku, ha shumë, e kupton? Pasaj atë natë më gjithë të lidhë këtë, dhe së më isha me hongre. Do dhe basi për cëllë dhe Fat Barda në shpi, pas ta i ndalove të në i qebaptore, se. Ka pas më shumë emocion e lullëzimi. Po, në fakt, si e një orë ju të dy, shfar ju ka bërë bashkë ju të dy, dhe unë di që keni shumë pak muaj të lidhur. Jemi njoftuar në Instagram. Shi... Mënë kam, më thamë, në kom pa disa foto, i kom bu like, edhe i mu, edhe pas taj kemi fillu me full. E, kupto. I bëri vet like e para, do me thamë. A, pse, ke bërti Fat Barda e para? A, pasë. Sa krenarë që ndjetë, lullëzimi sa i bëtë qefi. Lullëzimi, do më thonë, e ke prasysh, do. Ja më gatë smoj vetë. Ka bëtë e tjera, po më ti më bërë e përshtypje. E gjithë se natyre, do. Edhe sa kërë bëtë që jeni bashkë? 4 muaj edhe disë në ditë. Se ka një gjë, sa po thua që 4 muaj e pra, duket një mardhenje shumë intensive. Në vetit, më duket që si 4 vite, sepse kem kalu shumë ku bashkë, kuptan? Natën edhe ditën, njëra konë gjithë më bashkë, 24 ure. Do më të tinë, ju nuk ndani tani, jeni të pandashëm. Fat Barda mos ga boj jeton në Zvicër? Jo, jo, unë jetoj në Itali. A, jeton në Itali, po. Po, e kjo që... Dërsa lullëzimi në Kosovë?
Pa, unë jetoj në Kosovë. Si a keni bërë tani, si keni ndarë vendet ku do rini? Me kishte dhe dita Europës, dhe duhet kemi halë e viza. Kosova e kishte ditë pushimi, i vetmi vënd në Europë, dhe Luksemburgu që e kanë ditë pushimi, dhe Kosova të ka nevojë për viza. Merë me mëndë se që bëhet. Po, jo, në Kosova është shumë shumë e mirë, për a i do vjetë në Itali. A i do vjetë në Itali, dhe mëndë. Vajza ta fjalën e fundit, kështu që djalis baton. Tani duhet me shku në Itali, nuk është se po e qon në një vend për riedukim, në Itali. Në çfarë vendi fat bardha të Italis? Do e qojmë në Milano. Lutem. S'ka si thot jo Lurzi. E disa restorante me akvarium në Milano. Po s'dolën ato Milano, mund shkosh edhe Torino. Ndërkohë se për pak e harruam, ne po shihnim edhe fotot, këtë fundjavë ata kanë bërë fejesën. Po pra po. Përveç se propozimit, kanë bërë fejesën. Fejesën tradicionale. Po, tradicionale. 300 ftuar. A nuk e di, ja do në thonë, si ka qënë fejesa? Se të pash me fustan të bardhë. Ja, shumë e mirë. Po, ishte shumë mirë, ishte një ditë shumë e veçantë për ne. Besoj që dhe e gjithë mua e veçantë fa bardha për mua. Edhe ti përndaj me që edhe me të bardha e këshu, me radhë. E, një qift shumë i bugur, me thënë drejtën një qift, jashtë zanë ishte i bugur. Shumë edhe fotot shumë fani. Ata të shpisë që amendimi kanë për ju të dytë me? Në qëfar? Ata të shtëpis, familjarët, qëfar mendojnë? Kanë filluar të pyesin për dastmën. A, jo, mendime shumë të mirë. Edhe si familje, kemi shku shumë unë me familjen në tit, edhe jive me familjen time, shumë mirë. Janë dakord familja i dhëndrit që do ju iki quni në Itali? I qikë si janë dakot, sepse unë jam një djallë, do me thonë, për hastrat. Këtu në Kosovë e thonë për hastrat, që është i qikë i vetë në shpe. Një po, qa bende e marrë dhe unë familjen atje. Do punë dhe dhe marrë familjen. E po mirë, e po mirë. I planet i pas keni të qartë, pra ndaj, ne të dyve do ju përcjellim me Alban Skënderajn dhe me Miriam Canin. S'kishtë e se ndotën. Zemër për mi zemër. Dhe duke uruar vetëm dashuri, lumëturi dhe më dhe gjitha, shumë marrë. Dhe kalofshi sa më mirë dhe këshuta keni gjithë jetën, po që anë a kebo më lullëzim tani, duhet me ju mësu kalemajve që se si të bëjmë propozimit e fjesë. Tani parashuta. Po, pra, po. Si ke pasur vjetë një qifne, martohen tani këtë fundja. A, martohen. Allat parashutave. A, okej, mrekulli. Që kështë sa mirimi me lajme dhe shurie, gjitha ndej. Ja, pra, ha. Ata që kanë ndërmën të propozojnë Rominën, një lutem shumë, me ndoni mirë vëndë dhe ide, në duen ide originale. Në 95 në kërë jam martu unë, i vetë mi akuarium ishte aji si për frigoriferit, në të shku në kujtë. S'kishta si shansë të fute i polumbarit për ndonë. Ju madhë qëllë. Ju rojë gjithë mira, për gjafime, jeni shumë për mirë. Falimdashëm, falimdashëm. Dhe Alban për Alban, pas pak vjen Alban Musa, por fillimisht Alban Skënderajn. Bashkë mirë papshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.